moment you can select our collection because really we choose a special material and a special models for every collection. Edgar's Tuxedo will be the witness of your special moments with their modern designs. Përshëndetje, kam ardhur nga Tirana nga Shqipëria. Kam ardhur në Izmir në panajirin e Izmirit. Këto kostumet përshtaten shumë për vendin tonë. Pas ka dhe modele shumë bukura. Suksese, Edgar-sit. Jemi këtu në këtë stand të këti koleksionit të firmës linjës që ka një kë linjë të mrekullueshme, ku janë ndërtuar gjithë materialet me njëra tjetrën dhe është gjetur një gjuhë dhe një formë shumë interesante për të prezantuar para njerëzve. Është një produkt që fare mirë mund të, për mendimin tim, konkuron shumë mirë me firmat shumë klarta që janë në botë, si që janë gjithë emrat e tjerë, si që është Gucci, Prada, Armani, Versace, të gjithë firmat e tjerë. Është fare mirë me kvalitetin e durë që mund të vidhe të prezentohet në mbarë Europën, me veshjet, me stilin, me dizajnin e çdo firme dhe koleksionin. Të shpresojmë që shumë shpejt unë do të dizenjojmë një koleksion për të firm, ku të jem stilisti, mund të quajmë art director dhe kreativ director i linjës dhe firmës e kësaj kompanije, ku do të bëjmë gjëra ende akoma më të bukura, me kualitet akoma më të lartë nga që është, dhe që të qojmë dhe të konkurojmë në mbarë Europën, pse jo dhe botën dhe gjithë Ballkanit.